Faleminderit për kohën. Të thuaj. Pikpyetje të mëdha, si do të jetë, le të themi, aksioni opozitar të hënën? Zoti Berisha në konferencën e përditshme me media tha çdo formë, grev, dhunë, ndoshta. Dëgjoj, nuk më duket kryefjala e këtij momenti dhe gjanëm në shumë pak momente tjera aksioni opozitar kryefjala e zhvillimit të ngjarjeve. Para punës një është viti i 5, ky që po flasim, që ka një strategji të mirë koordinuar për të relativizuar gjithçka ndodh në këtë vend, ku sigurisht shkon gjua rastësisht dhe me një shpejtësi supersonike tek defektet e opozitës. Ajo që ka ndodhur në fakt në muajin e fundit është fakti se tani më e gjithë maska makiazhi mediatik, politik dhe para juridik i qeverisë ka rënë plotësisht dhe tani më kemi zbuluar dhe shohim para syve tanë që ato akuza që media kritike ndaj qeverisë dhe media investigative i ka bërë qeverisë dhe eksponentëve të saj si Rama dhe Balluku, në fakt ato akuza nuk pas kanë qenë asnjë e dhjeta e përmasës reale të aferave. Dhe në këto momente nuk më duket pyetja se çfarë do bëjë opozita. Çështja është e gjithë shoqëria shqiptare është tani më në mënyrë të një trajtshme e vjedhur, e abuzuar dhe e marr peng. Ky nuk është me një diskutim sa e mirë apo sa e keqe, sa e zgjuar apo sa opozita shqiptare ndan nga njerëzit, nga qytetarët, se deri tani folje për qytetarët, po padomendja që opozita i mobilizon dhe i bën bashkë dhe i nxjerr në shesh. Prandaj pyetja ime është për protestën mbarkombëtare. Jo, ajo është protesta mbarkombëtare e opozitës shqiptare. Para një këtu është investuar që ne të kemi 5 protesta, secila nga këto partit që pretendon se po del në shesh, pretendon se ka një opozitë, një protestë mbarkombëtare. Nuk është ky fare thelbi në këto momente, është përpjekje e dëshpëruar kjo për relativizim dhe deviancë dhe diversion. O njerëz, kjo nuk ka të bëjë me partitë më, është për te partive kjo. Kjo është Edi Rama dhe narkoshteti i tij personal përballë gjithë shqiptarëve. Gjysma kanë ikur, gjysma kanë ngelur këtu. Pyetja është këta që kanë ngelur këtu çfarë do bëjnë? Kaq, nuk ka asnjë pyetje tjetër, nuk ekziston asnjë diskutim tjetër. Sigurisht që qytetarët përfaqësohen edhe nga opozita dhe mirë është që ata të bëjnë atë që duhet të bëjnë, por nuk më duket fare inteligjente dhe fare benevolente të merremi tani me opozitën. Në këtë moment jo, do të opozitën. Unë po them, opozita do t'i bëj bashkë shqiptarët apo jo që dalin shesh. Ilir, të lutem, ta mbaroj një argument. Nuk ka nevojë që të caktoj një datë dhe një orë opozita për njerëzit që të dalin shesh pasi morën vesh që Agasi ka 3 milion euro vera në shtëpi dhe Belinda